Menaxhimi i parasë publike, i hyrave dhe shpenzimeve buxhetore ka qenë i dëmshëm dhe po mbetet akoma si i tillë. Nuk është vlerësim opozitar, por është vlerësim i shumë të tjerëve të cilët na monitorojnë, qoftë Fondi Monetar Ndërkombëtar, qoftë Banka Botërore dhe shumë të tjerë. Duhet ta them i zëshëm, qysh fillim, se edhe në këtë temë, pothuajse si në të gjitha temat tjera, kjo qeveri ka dëshmuar paaftësi të thellë, por ka dëshmuar propagandë edhe më të thellë e më shumë të fuqishme. Në vitin e tretë të qeverisë, se qeveri Skurti që po flasim, dy vitet e kaluara, apo përmbi 820 ditë qeverisje, investimi me kapital i kësaj qeverisje mbetet ura 1, 2, 3, 4, jo ura e Rakovinës që e lidh Gjakoven, Klinën edhe Prishtinën, por ura 4 metrëshe e Staradranit në Istok. Kjo është mburja më e madhe juve. Buxhetin e shtetit me keqardhje e themi e keni shëndruar në buxhet për lëmosh. Ndonë se ende nuk e dini se lëmosha nuk është zgjidhje, sepse zgjidhje mbeten investimet kapitale edhe ato afatgjata. Ne si Lidhje Demokratike e Kosovës nuk ka rast dhe nuk ka krizë që nuk kemi ofruar ide për zgjidhje adekuate. Dhe do të vazhdojmë, pavarësisht sjelljes juaj, të ofrojmë një të tillë edhe pse në fakt ju nuk ndëgjoni.